Sot është një ditë e rëndësishme sepse do ikim në koncert që të luaj disa pjesë të preferuara në piano. Shihemi atje. Tashi ne jemi duke ikur për tek koncerti. Kemi vër afër koncertit, para muzeut kombëtar, kam pak emocione, shihemi brenda. Ja, do hym tash. Mirë se vini në stagjën e semestrit të parë. Dhe I ftoj në skenë të gjitha me radhë. Shumë suksese.